Mirë, jemi e rikthyer sërish drejt për së drejti në hapësirën tonë informative në Sot Live në Shqipëri në ekranin e Report Televizion. Ndalemi në një zhvillim të minutave të fundit, pasi ka është zbardhur tashmë edhe ekspertiza paraprake në lidhje me ngjarjen ku tre efektiv të Shqiponjave qëlluar me armë drejt një makine tip Audi, ngjarje kjo e ndodhur më 8 mars të këtij viti në aksin Tiranë-Fushkruj dhe zbardhur rreth 2 javë më parë. Referuar ekspertizës së siguruar nga kolegu Sokol Dema, një nga dhe gjetura në automjet rezulton të ke dal nga arma e shërbimit e efektivit Rezard Berberi shpallur tashmë në kërkim. Dyshohet që drejt mjetit jetë qëlluar edhe nga një kolegë i tij, por predha është dëmtuar dhe ekspertiza nuk e ka vërtetuar dot nëse është qëlluar nga arma e njërit prej dy policëve në vendngjarje, Elton Dokallari apo efektivi tjetër Fliuran Zeneli. Prokuroria e Tiranës dhe AMP nisën hetimet dhe më 24 shtator shpallën në kërkim Berberin dhe proceduan në gjendje të lirë dy kolegët teksa u pezulluan nga detyra, kurse ngjarja u publikua më 23 shtator. Në makinë janë konstatuar dhe 6 vrima që dyshohet se janë shkaktuar nga 3 pluma. Mirë, ndalemi tani tek